Nuk e di domethënë, kjo është gjendja. Dhe unë që jam e mbuluar e tëra me musht. Ai momenti që gëzon si një fëmijë i lumtur, realisht kështu jam unë në këto momente. Ka ardhur një porosi që kisha kaq shumë kohë që e doja, por jo që e prisja, sepse unë mbrëmë e kam porositur dhe sot erdhi në duart e mia. Uh, akoma nuk e kam hapur, domethënë prita që ta hapim së bashku, edhe për gjithë ju të apasionuarit pas mushtit, si puna ime, hajde ta shikojmë bashkë. Do thoni ju pse? Sepse unë nuk dija të hapja mushtin. Tani, mushti e ka hapjen siç hapen këto verat. Po duke qenë që unë nuk kam hapur kurrë verë, e di si hapet, e di që duhet ajo gjëja që hap, nejse, po unë nuk e gjeta, kështu që u mundova ta hapja me thikë edhe ngeli kjo brenda. Qoftë se duket, duket. Ëm uh, është 0.0 alkool. Për gjithë ju adhuruesit e mushtit, Mos i thoni jo kësaj për zotin. Ishte mua, ta pish në kupë.